Nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë edhe për këtë edicion informativ të mesditës, do t'ecim me njerë me disa prej ngjarjeve kryesore. Në spitalin infektiv në Tiranë vijon të shtohet numri i pacientëve me koronavirus që vinë jo vetëm nga Tirana, por edhe nga rrethet e tjera. Por krahas problematikës me koronavirusin, nuk janë të pak qytetarët që paraqiten në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë për probleme të tjera shëndetësore. Për më shumë detaje mbi këtë situatë krijuar do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë kolegen Angela Celibashi. Angela, si po menaxhohet kjo situatë e rënduar edhe nga koronavirusi? Përshëndetje, ndodhem tek qendra e konsultave në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, që siç shifet qartë edhe nga këto pamje, numri i qytetarëve të cilët presin në radhë për të bërë konsultën apo për të marrë përgjigjet e analizave është i madh dhe ajo që vihet re është se nuk ruajnë distancën e përcaktuar nga të gjitha institucionet përkatëse shëndetësore apo edhe organizata botërore e shëndetit. Ata presin në radhë që prej orëve të mëngjesit kur hapet pikërisht qendra e konsultave për të marrë përgjigjen e analizave, për të marrë ilaçet apo për të bërë edhe analizat e radhës. Jo vetëm qendra e konsultave në QSUT, por të gjitha spitalet në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, qoftë onkologjiku, qoftë edhe urgjenca qendrore, apo edhe pavionet të tjera janë të tejmbushura me qytetarë të cilët presin në radhë dhe nuk respektojnë as pak rregullat sa i përket të qëndruarit jo në grupe të mëdha njerëzish apo të qëndruarit jo afër më shumë se 1,5 metra apo 2. Kjo është situata sa i përket grumbullimit të njerëzve të cilët shihen rëndom, si të thuash, të gjithë qendrën spitalore universitare Nën Tereza, por edhe qendrat e tjera shëndetësore. Angela, je përpjekur të komunikosh me mjekët apo me autoritetet lidhur me këtë gjendje shqetësuese? Është e pamundur të flasësh me autoritetet mjekësore apo me stafin mjekësor në këtë situatë, pasi siç ankohen edhe vetë qytetarët. Ata duhet të presin shumë për të marrë shërbimin e tyre dhe në rast se një përfaqësues i medias në rastin konkret ne futemi për të marrë një informacion të tillë, atëherë edhe radha shtohet edhe rreziku i përhapjes së COVID-19 do të shtohet edhe më shumë. Por ajo që duhet theksuar në fakt është se frika nga COVID-19 vihet re tek të gjithë qytetarët, pasi pavarësisht se janë në radhë dhe po presin aty në grumbull të madh njerëzish, nuk mungojnë maskat dhe dorezat të cilat sipas tyre apo edhe siç të gjithë pretendojnë dhe shpresojnë do t'i mbrojnë nga COVID-19 dhe përhapja apo infektimi. E qartë, Angela, unë falenderoj për lidhjen direkte. Nërkaq, Shqipëria vijon të aplikoj masat e forta të shtetërrethimit për shkak të koronavirusit. Për pasojë, prej disa ditësh vijon ndalimi i qarkullimit të automjeteve dhe prej mbrëmjes së dieshme ka hyrë në fuqi edhe ndalimi i lëvizjes së kalimtarëve pas orës 18. Por pavarësisht këtyre masave në rrugët e kryeqytetit vijon të shihet një numër i konsiderueshëm automjetesh që lëvizin. Për këtë situatë do të diskutojmë me kolegun Besar Bajraktar. Besar, të përshëndes, si po bëhet kontrolli i automjeteve për të distancuar ato të cilat kanë autorizimin për të lëvizur dhe makinat e tjera? Si po veprojnë forcat e policisë? Po Gjoj, duke qenë se kemi mbritur në ditën e 5 të shtetërrethimit, forcat e policisë të mbështetura dhe nga policia ushtarake kanë ngritur kontrolle në akset kryesorë të shumë qyteteve për të evidentuar të gjithë qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve që e shkelin do të duhet të ndërpres vetëm për pak momente, do të ndjekim një deklarat nga task forca e posaçme, do të rikthehemi sërish në diskutim. I cili do të shërbej sëmundjes COVID-19 për të lehtësuar edhe fluksin në spitalin infektiv. Dhe është një nga masat që Ministria e Shëndetësisë po merr për të zëvendësuar edhe këtë personel me 2200 vullnetarët të cilët janë paraqitur. Ajo çka unë dua të them është një apel për të gjithë mjekët pneumolog apo dhe infeksionistë dhe të gjithë mjekët e tjerë, të cilët shërbejnë në të gjithë vendin, që të kenë kujdes dhe të zbatojnë me rigorozitet të gjitha masat e kujdesit të parandalimit të infeksionit. Mjekët pneumolog duhet të konsiderojnë të gjitha rastet të cilat paraqesin simptomatik dhe shenja klinike të ngjashme me COVID-19, t'i
konsiderojnë si kur janë COVID-19 në lidhje me masat e parandalimit të infekcionit. Pra, masat e parandalimit të infekcionit në personelin shëndetësor është një element thelbësor i cili duhet ndjekur me rigorozitet nga çdo mjek, pavarësisht nga masat që po merr Ministria e Shëndetësisë. Në lidhje me testimet, dua të them që gjitha rastet e testuara kanë qenë raste të dyshuara. Ajo çka ne po bëjmë është që ne po përpiqemi që të ndërpresim zinxhirin e infeksionit, duke gjurmuar çdo rast dhe duke gjurmuar për më tepër çdo kontakt të tij dhe duke u përpjekur për të testuar të gjitha këto kontakte dhe sidomos ato kontakte të cilat mund të na kthehen në raste. Ajo çka neve na do na lehtësojnë në të ardhmen, siç e thash dhe më përpara, duke shfrytzuar këtë periudhë, është sa të aftë do të jemi ne për të thyer këtë zinxhir të transmetimit të infeksionit midis. Mirë, ishme pamje direkte nga konferenca e posaçme e ndërmarrë nga task forca që ka për detyrë menaxhimin e krizës. Ka dy lajme kryesore në fakt nga e gjitha ajo që ka ndodhur, nga 51 të prekur që kishim të konfirmuar një ditë më parë, ditën e sotme janë plot 55 rastet konfirmuara me të prekur nga koronavirusi. Gjithashtu ka patur një rritje të numrit edhe të personave që po trajtohen në spitalin infektiv tek shifra 25. Do t'i rikthehemi edhe një herë bisedës me kolegun Besar Baraktaraj për të parë çfarë ndodh në terren. Besar, kërkoj ndjes për ndërprerjen e mëhershme, por ishte ndoshta e rëndësishme të merrnim vesh përditësimin më të fundit të numrit të prekurve. Ndërkaq që sikurse po diskutonim, ka patur edhe kontrolle të shtuara nga ana e oficerëve të policisë, si po bëhet dallimi mes makinave dhe automjeteve të tjera që kanë autorizim dhe atyre që nuk kanë. Deri në këto momente, në ditën e 5 të shtetërrethimit, policia ushtarake dhe policia e shtetit nga kontrollet e ushtruar në terren ka evidentuar të gjithë shoferët që kanë thyer këtë rregull dhe kemi rreth 1500 shoferë të pabindur të cilët kanë qarkulluar në rrugët e vendit që prej hyrjes në fuqi të ndalimit të qarkullimit. Në fakt është krijuar edhe një situatë ku qytetarët pyesin dhe e kërkojnë informacion se si duhet të pajisin me leje për të qarkulluar, pra duhet të akreditohen, ndërkohë nga ana e policisë së shtetit dhe policisë rrugore ka ndryshuar formati ku ata mund të aplikojnë nëpërmjet rrugëve online, duhet të shkarkojnë një dokument i cili gjendet në rrjetet sociale të autoriteteve, por mund ta gjejnë dhe tek faqja e internetit oranews.tv dhe ata duhet ta plotësojnë. Në të njëjtën kohë këtë formular të plotësuar mund ta dërgojnë tek adresat e policisë së shtetit, por dhe duhet ta mbajnë me veten në automjet. Autoritetet, konkretisht policia rrugore, bën me dije që duhet të deklarojnë orarin e tyre që duhet të lëvizin dhe arsyen pse duhet të lëvizin brenda një fashe orari që është 7:08 e mëngjesit dhe ora 4:05 e pasdites. E qartë. Besar, unë falenderoj për lidhjen direkte, ndërkaq që sqarimin më konkret nga vetë policia e shtetit do ta ndjekim me materiali në vijim në lidhje me të gjithë qytetarët që duan të lëvizin konform rregullave. Në rast se niset nga Tirana, po themi për në Vorë, do të thotë unë filan Visteku me mjetin me tar Kaqaj do të lëviz nga Tirana për në Vorë në këtë orar. Dhe do shkoj në Vorë, do mbaroj punë, do rikthehet. Në rast se kapet jashtë saj lëvizje që vetë ka deklaruar, atëherë do të ketë probleme me. Unë kam punë me institucionet, si do t'ja bëjmë me institucionet? Kjo është për të sëmurët nuk ka nevojë për vërtetim, e rëndësishme është që ai të ketë një dokument spitalor për të shkuar në spital. Po tani kur bëj këtë deklarimi nuk ka nevojë më fare as për vendime dhe as. Ne kam institucione punën, si ta bëjmë? Por tani unë fola dhe për institucione, fola dhe për privat, fola dhe për gjithë. Ju lutem shumë, kjo është e fundit dhe është po shumë shpejt punë. Sot do ju. Po shkoj nga Mishqyri, ke drejtoria e përgjithshme do ta deklaroj. Edhe do ta vendos në çantë. Dhe do nisem në një orar të përcaktuar. Shumë nga Mishqyri deri te drejtoria e Tiranës. Unë vi për 20 minuta, këto 20 minuta
vllai deklaroj. Ose në qoftë se do nisesh në mëngjes do shkosh në punë, do thuash te deklarimi që do vendos shabie. Do nisem në 7 do shkojnë në 8 punë. Do nisem në 4 do kthehem në 5 në shtëpi. Kaq. Gjatë epidemisë dhe pandemisë së koronavirusit ka patur gjithashtu një numër të madh qytetarësh që kanë denoncuar se kanë mbetur në kufi në shtetet tjera për shkak të mbylljes së gjitha doganave. Por çfarë pritet ndodh me ta? Përgjigjen do të mundohemi ta marrim nga kolegja Fiorella Beleshi. Fiorella, të përshëndes, si do të veprojnë autoritetet për rikthimin e këtyre qytetarëve të mbetur jashtë vendit për arsye nga më të ndryshmet? Përshëndetje Gjoj, sot në ditën e martë, Shqipëria kufizohet nga kufit e saj, duke deklaruar që të gjithë kufit toksor janë mbyllur. E kishte një deklarate pak ditë më parë kryeministit Rama, i cili ka deklaruar që të gjithë kufit toksor do të mbyllen për shkak të pandemisë, për shkak të mosperapjes së virusit COVID-19. Kanë qenë të shumë shqiptarët për arsye turizmi apo për arsye puna apo për arsye shëndetësore, të cilët kanë vizituar shtetet tjera në këtë kohë dhe kanë mbetur jashtë kufive pas mbylljes së këtyre kufive me shtetet fqinje, siç është Maqedonia e Veriut, Malizi apo Serbia. Kanë qenë rreth 100 persona janë kthyer në Shqipëri pasi kanë denoncuar dhe pasi kanë bërë thirrje ambasadave shqiptare të cilat ndodhen në shtetet fqinje për të kthyer në Shqipëri. Kishin ngelur të bllokuar për rreth 24 orë si në Budapest, në kufirin hungaro-serb, gjithashtu kanë ngelur dhe në Maltëzi, por pas një qëndrimi për 24 orësh ato janë kthyer në Shqipëri pasi në Ministrinë e Jashtme është ngritur një task force e cila po evidenton të gjitha rastet e shqiptarëve të cilët kanë shkuar, siç u thash më herët, për arsye të ndryshme për të vizituar këto vende, ndërkohë që situata më problematike mbetet në Itali, ku sipas burimeve të Ora News bëjnë me dije se task forca e Ministrisë së Jashtme po merret me çdo rast dhe pritet që të kthehen. Deri në këtë moment nuk ka asnjë nga Italia që është kthyer në Shqipëri, pasi të kujtojmë që janë të shumë shqiptarë të cilët janë në Itali, në qytetin e Itali kanë ngelur të bllokuar për shkak se Italia është një zonë e kuqe. Unë për më tepër ju ftoj që të ndiqni edhe kronikën e përgatitur për të gjitha rastet të cilët janë kthyer dhe për ata që pritet të kthehej një grup që pritet të kthehej të njëjtën. Pandemia botërore për shkak të virusit COVID-19 ka bllokuar shumë shqiptarë në shtetet e tjera për shkak të mbylljes së kufive. Burime për radio televizionin Ora bëjnë me dije se pas ndërhyrjes së Ministrisë së Jashtme dhe përfaqësive diplomatike të vendosura në vendet fqinje, kanë bërë të mundur kthimin në vendin tonë të mbi 100 qytetarëve shqiptar. 20 qytetarë ishin bllokuar në kufirin hungaro-serb dhe pas 24 orësh është bërë mundur që të martën në mëngjes të hyjnë në territorin shqiptar. Janë të shumë persona që për arsye turizmi apo pune ndodhen në Dubai, por 32 prej tyre, të cilët kanë udhëtuar nga kontinenti aziatik drejt Shkupit, kanë kërkuar ndërhyrjen në shtetin shqiptar që të bëjë të mundur kthimin me autobus drejt vetëlindjes. Për shkak të pezullimit të biletës së udhëtimit, një nënë shqiptare së bashku me djalin e saj 11 vjeçar kishin mbetur në Barcelonë, por pas ndërhyrjes së task forces të ngritur në Ministrinë e Jashtme, është arritur që ato të kthehen në Tiranë të martën nëpërmjet Gjermanisë. Të shumt janë shqiptarë që marrin rrugët e Europës për të kuruar, siç është rasti një çifti i cili ishte nisur drejt Italisë në rrugë toksore, por për shkak të mbylljes së kufive, ato kishin mbetur të bllokuar në Kroaci, por më pas janë transportuar me mjetet e ambasadave shqiptare në Zagreb, Bosnjë, Maltëzi, për të mbërritur më vonë në shtetin tonë. 9 persona që udhtonin me automjet personale, 39 shtetas që udhtonin me autobus nga Hungaria, pas disa orësh pritje dhe me ndërhyrjen e ambasadës në Beograd, janë lejuar që të vijojnë udhtimin në drejt Shqipërisë. Ndërsa një marinar shqiptar që kishte ankoruar anije në Sfax të Tunizis, ishte sëmurë dhe nuk është pranuar në spital me frikën e infektimit nga koronavirusi. Burime bëjnë me dije se ai është ndihmuar nga ambasada shqiptare në Athinë, e cila mbulon dhe Tunizin. Ndërsa të njëjtën në mëngjes pritet të mbërrijnë 24 turistë shqiptar nga Budapesti, të cilët kanë mbetur të bllokuar në Hungari. Por situata vjen të mbetet problematike në shtetin fqin, e cila është e gjitha në karantinë. Në Itali ka një numër të madh shqiptarësh, të cilët kanë mbetur në qytete të ndryshme italiane në pamundësi për të kthyer. Në Ministrinë e Jashtme është ngritur një task force, e cila po merret me evidentimin e shqiptarëve që kanë mbetur të bllokuar në botë dhe kërkojnë të kthehen në atë. Autoritetet vendase i bëjnë thirrje të gjithë shqiptarëve që kanë urgjencë dhe domosdoshmëri për të lëvizur, përpara se të presin bileta apo të nisin udhëtime ajrore apo toksore, të konsultohen me ambasadat tona në vendin përkatës në mënyrë që të shmangin problemet.
Mirë, ishte kronika se përket të dy valve të para të kthimeve, po i quajmë kështu. Fiorella, çfarë do ndodhë nëse ka qytetarë të tjerë të cilët janë të bllokuar? Çfarë mund bëjnë ata në këto kushte? Janë të shumë qytetarë që vijojnë të mbeten të bllokuar, sidomos në shtete fshinjës dhe sidomos në Italinë. Burime pra Ministrisë së Jashtme bëjnë me dije se në Itali ka shumë shtete. Ashtu siç përmenda edhe më herët, task forca e ngritur në këtë ministri po evidenton të gjitha rastet pasi janë të shpërndarë në shumë qytete. Kujtojmë që shqiptarët janë të shumë që vizitojnë në Italinë për arsye turizmi, si dhe për arsye shëndetësore apo për të vizituar të afërmit e tyre atje, dhe duhet evidentohen të gjithë njerëzit që kanë ngelur për t'i grumbulluar më pas, për të gjetur një mënyrë për t'i transportuar me shumë gjasa në rrugë toksore, për t'i sjellë me autobus, për t'i sjellë drejt të vendit ton, ndërkohë që kujtojmë edhe një herë që të gjithë njerëzit që duhet kthehen duhet ngelen në karantinë. Por një thirrje tjetër e Ministrisë së Jashtme është që çdo person që për arsye urgjence, e cila çdo person shqiptar që ndodhet jashtë shtetit dhe ka një arsye urgjente për të mbërritur në vendin ton, duhet më parë të presin biletën e tyre si në mënyrë ajrore apo toksore apo detare, duhet që më parë të komunikojnë me ambasadat tona ose përfaqësitë e tjera diplomatike, të cilat ndodhen në vendet jashtë shtetit, për të kontaktuar me to dhe për të bërë me dije se ato duhet të fluturojnë, që më pas të merren të gjitha masat që ato të mund të vinë këtu në vendin tonë, për ndryshe ato të hasen në probleme siç kanë hasur dhe udhëtarët e tjerë, të cilët janë kthyer vetëm pas ndërhyrjes së autoritetet vendase. E qartë. Fiorella, unë falenderoj për lidhjen direkte. Faleminderit juve. Shpresoj të kemi qenë të vlefshëm për gjithë qytetarët që mund të jenë të bllokuar. Do të ecim me të tjera zhvillime, ndonse prej disa ditësh i gjithë vendi është një situatë emergjente për shkak të koronavirusit. Në Tiranë, masat higjienike lënë për dëshiruar. Krahas kazanëve të plerave që qëndrojnë gjithmonë plot, në shumë zona të Tiranës mungon edhe dezinfektimi. Sonila Musaj, kolega jonë gazetare, ka bërë një vëzhgim ditën e sotme për cilën do ta pyesim në këto momente. Sonila, të përshëndes, çfarë të ra në sy nga vëzhgimi i kryeqytetit sot? Pavarësisht deklaratave ose shout që bën kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Veliaj se ka dezinfektuar kryeqytetin, në fakt unë ndodhem në zonën e sanatoriumit ku jo vetëm që nuk ka pasur dezinfektim, por pas meje shumë pranë spitalit universitar Shefqet Ndroqi, koshat e plerave janë plot, vjen një aromë jashtëzakonisht shumë e keqe. Dhe jo vetëm që nuk është dezinfektuar, por madje edhe nuk janë pastruar. Kjo situatë në fakt është shumë shqetësuese edhe për banorët e zonës, të cilët unë i kam pyetur, disa nuk kanë pranuar të flasin para kamerës, por disa të tjerë po, dhe thonë që nuk kanë parë asnjë masë që të merret për dezinfektimin e zonës. Duhet të theksojmë se jemi shumë pranë spitalit universitar dhe lë për dëshiruar higjiena. Spitali duhet ta ketë higjienën në radhë të parë dhe pastaj të tjerat. Duhet të merreshin masa nga ana e bashkisë, qytetarët i bëjnë thirrje Veliajt që t'i shikojmë me përparësi zonat ku në fakt janë më problematike dhe janë, domethënë, në situata vërtet që duhet vënë dorë menjëherë. Nuk është dezinfektuar zona. E qartë. Faleminderit Sonila për lidhjen direkte. Nga Tirana do të shkojmë ndërkaq që në Lezhë, ku kolegu ynë Elvis Sila ka patur mundësinë të bisedojë me kryebashkiakun e këtij qyteti sa i përket masave që janë marrë në kuadër të ndalimit të përhapjes së koronavirusit. Elvis, përshëndes, si është shprehur kryetari i bashkisë mbi gjendjen? Kujtojmë që Lezhë është prekur gjithashtu edhe nga tërmeti, duket si një situatë mjaft e vështirë për të menaxhuar. Si do të veprohet më tej? Ju përshëndes, Gjoj. Në fakt, gjatë 2 ditëve të fundit ka patur një xhelësim më të ulët të qytetarëve për sa i përket mbrojtjes nga koronavirusi, teksa në rrugët e qytetit është parë prezencë e shtuar e qytetarëve të gjitha grup moshave, duke parë edhe moshë të moshuar të cilët janë më të riskuar nga koronavirusi. Përballë kësaj situate, kryebashkiaku Pierin Dreu ju ka kërkuar qytetarëve që të qëndrojnë në banesa dhe të respektojnë rregullat e përcaktuara si e vetmja mënyrë për të mbrojtur nga ky virus mjaft i rrezikshëm.
Nga ana tjetër, ai tha se janë identifikuar gjithë personat të cilët kanë ardhur gjatë javëve të fundit nga vendet e prekura nga COVID-19, siç janë Italia apo dhe Greqia, ku kanë patur edhe numrin më të madh të rasteve të konstatuara me koronavirus dhe po bashkëpunohet me policinë e shtetit dhe me kryetarët e fshatrave, të cilët po kontaktojnë gjithë këta persona, ndërsa ndrëvi ka paralajmëruar se do të përballen me masa ndëshkimore nëse nuk do të zbatojnë rregullat e vetë karantinimit për të qëndruar për një periudhë 14 ditore pra në banesat e tyre. Nga ana tjetër është vënë re një situatë mjaft e vështirë për sa i përket kryesisht të zonave rurale, pasi shumë familje kanë kërkuar ndihmë pranë autoriteteve përgjegjëse, pasi jetojnë në kushte mjaft të vështira ekonomike dhe nuk kanë mundësi për tu ushqyer gjatë kësaj periudhe të vetë karantinimit dhe ka patur një kërkesë në rritje të qytetarëve të cilët kanë telefonuar pranë numrave të emergjencës për t'u ardhur në qartë. Elvis, falenderoj për lidhjen direkte, do ndjekim edhe prononcimin që ju keni marrë nga kryebashkiaku i Lezhës, zoti Ndreu. Sot ka një lëvizje njerëzish, në lëvizje më shumë se sa ditë të tjera. Unë bëj thirrje që njerëzit të ndërgjegjësohen, nuk është rasti për të tregu trimira pa vend, është rasti për të shpëtuar veten, për shpëtuar familjarët. Tani që flasim, ne i kemi të gjitha listat, po dëshet ja u vend në dispozicion, bashkë me policinë e shtetit, të ndara, të marra nga sistemi Teams, me gjithë emrat e personave që kanë hyrë nga Lezhë këto ditë, dhe kryepleqët, administratorët dhe inspektorët e policisë po merren nominalisht për verifikimin e vetë izolimit të tyre. Nëse ka ndonjëri që nuk është vetë izoluar, atëherë do të kalojmë në masa të gjova sipas parashikimit të aktit normativ të qeverisë. Nga ana tjetër, kolegu në Shkodër, Bepin Kolvataj, ka mundur që të bisedoj me kryebashkiaken e këtij qyteti Voltana Ademi, e cila kërkon shpalljen e emergjencës shëndetësore për përballimin e koronavirusit. Bepin, të përshëndes, cilat janë kërkesat e kryebashkiakes së kryeqendrës së Veriut, çfarë mund bëhet më shumë mbi këtë situatë? Gjoj, përshëndetje, si që tha dhe ju, kërkesë kryesore është të shpallët gjendja e emergjencës shëndetësore përtej pandemisë botërore, në fakt të shpallur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Zonja Ademi liston një sër problematikash me cilat po përballen bashkitë e vendit, mes të cilave dhe ajo e kryeqendrës së Veriut. Sipas saj, kapacitetet në aspektin e dezinfektimit mjediseve publike dhe të masave të tjera mbrojtëse për punojësit që janë në terren, maskat, dorezat, apo edhe higjenizuesit e tjerë që janë të domosdoshëm në një situatë të tillë. Sipas zonjës Ademi, qeveria nuk duhet që të dalë në komunikata gjatë orëve të mbrëmjes dhe të njoftoj për masat e reja, por duhet të parapërgatisë bashkitë që të mos përballen të nesërmen me situata që i kanë vështirësisht të menaxhueshme. Ajo në të njëjtën kohë ka Mirë, me sa duket kemi vështirësi në komunikimin me kolegun Bepin Kolvataj, gjithsesi paka shumë sikur se u shpreh dhe ai dhe sikur se u shpreh vetë, kryebashkiakja e qytetit zonja Voltana Ademi kërkohen masa të shtuara sa i përket parandalimit të prapjes së koronavirusit. Nga Shkodra do të zhvendosemi ndërkaq në Fier, një qark mjaft problematik sa i përket koronavirusit. Vetëm fshatin e Roskovecit janë zbuluar 2 raste me koronavirus, që ka bërë që banorët të izolohen krejtësisht. Detajet nga gjithë kjo situatë do të na i përcjell kolegja Inelda Vallja. Inelda, të përshëndes, është përhapur një gjendje paniku në gjithë qarkun e Fierit, si po menaxhohet ajo nga ana e qytetarëve, por dhe nga autoritetet sigurisht. Në fakt thirrjes së Bashkisë së Roskovecit për të gjithë banorët e fshatit të Mbërës në njësinë administrative Kurjan të Bashkisë së Roskovecit, pra janë përgjigjur pozitivisht banorët e këtij fshati duke qëndruar në karantinë. Sot ne ndodhemi pikërisht pra në brendësi të fshatit të Mbërës në njësinë administrative Kurjan
ku banorët janë dërgjegjësuar duke qëndruar brenda banesave të tyre dhe të vetmet që lëvizin në rrugët e këtij fshatit janë automjetet e autorizuara për të furnizuar me bazë ushqimore ndoshta të gjitha njësitë tregtare që ndodhen në ambientet e këtij fshatit. Bëhet fjalë për 2 raste tashmë të konfirmuara. Çifti 61 dhe 65 vjeçar Misiraj nga fshati Mbërës i bashkisë së Roskovecit pas testimeve të kryera ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Fillimisht çifti në fjalë është me banim në Durrës, por vendlindja në këtë fshat i ka sjell aty për të marrë pjesë pra në një vakjat, duke pasur edhe kontakt me një pjesë tjetër të banorëve të këtij fshati. Pas përkeqësimit të shëndetit nga bashkëshortja, ajo është drejtuar qendrës shëndetësore të Roskovecit për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Ndërkohë përkeqësimi i gjendjes ka bërë që ajo të t'i drejtohet Spitalit Rajonal të Fierit, aty pra ku ka shfaqur edhe shenjat e para me koronavirus. Ndërkohë nga ana tjetër edhe bashkëshorti është i prekur pra me COVID-19, të cilët janë drejtuar drejt kryeqytetit tashmë. Nga ana tjetër bëhet me dije që 17 mjekët e Spitalit Rajonal të Fierit tashmë ju han marrë tamponët për të kryer të gjitha analizat pasi kanë qëndruar pra afër pacientëve në fjalë. Pak më parë kemi arritur që të marrim edhe një prononcim të kryeplakut të fshatit Mbërës, i cili na ka treguar edhe të gjitha masat që ka marrë bashkia apo edhe njësia administrative Kurjan për sa i përket dezinfektimit të gjithë fshatit nga banorët apo edhe për ndërgjegjësimin e të gjithë banorëve, bëhet fjalë për 100 familje pra në fshatin Mbërës për të E qartë, faleminderit Inelda, do ndjekim prononcimin e vetë kryeplakut të fshatit. Mirë, da kemi vetëm për pak momente sinkronin nga ana e autoritetit të kësaj zone sa i përket gjendjes. Ndërkaq që do të ecim me tjera zhvillime, OBSH-u bëri thirrje të gjitha qeverive të testojnë sa më shumë njerëz me simptomat koronavirusit për të bërë të mundur ndaljen e pandemisë globale. Në botë, numri të infektuarve me koronavirus është ngjitur mbi 180.000 dhe personat që kanë ndërruar jetë mbi 7.000. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se vetmja mënyrë për ta kontrolluar infeksionin është testimi dhe izolimi më shpejt i sa më shumë personave. And we cannot stop this pandemic if we don't know who is infected. Zjarri nuk luftohet sy mbyllur, edhe kjo pandemi nuk ndalet pa ditur kush janë të infektuarit. Mesazhi i thjeshtë për çdo vend është